Në 31 janar të vitit 2020 është kryer testi i parë për një person të dyshuar për koronavirus në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Sa është përqindja e infektuarëve me COVID që janë duke virus? Aktualisht jemi në mesin e pandemisë dhe nuk është se e kemi analizuar këtë pjesë. Prandaj në fund të saj do të analizojmë të dhëna dhe do t'ju japim një rezultat. Normalisht ka një plan të riadresimit në disa struktura të posaçme, duke qenë se numri i personave është i lartë. Ku janë shpërndarë vatrat, 100 vatrat me COVID? Ashtu siç e kemi deklaruar edhe në deklaratat që bëjmë çdo ditë, të gjithë vatrat janë të gjitha qytetet ku kemi persona të prekur. A ka nisur një hetim mbi analizat në privat të fasonerisë në Kruj? Në momentin që janë shfaqur rastet e para në fasonerinë në Kruj, ne kemi kryer hetimin tonë epidemiologjik, Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor në bashkëpunim dhe me mjekët e familjes kryen këtë hetim, ndërsa në lidhje me hetimin e fasonerisë, kjo është një pjesë që nuk i përket institucionit tonë.